Daniela Livania Sokova ishte një vajzë 24 vjeçare nga Edimburgu në Skoci. Ajo i adhuronte udhëtimet nëpër botë dhe vizitoi vendet ekzotike dhe të largëta. Herën e fundit udhëtoi në Azi Juglindore. Ndërsa ishte në Azi, ajo kishte rënë nga një motociklet. Nuk pësoi dëmtime të rënda, por filloi të kishte gjakderdhje nga hunda pas aksidentit. Kur u kthye në Skoci, ajo vuri re se gjakderdhjet nga hunda ishin duke u përgjegjësuar dhe po bëheshin më të shpeshta. Ajo mund të ndjente se kishte diçka në hund, por ajo supozonte se ishte vetëm një mpiksje gjaku. Çuditërisht, një ditë kur po bënte dush, ndjeu një mas të ngjitshme që preku buzët e saj. Liverani doli nga dushi të shikonte veten në pasqyrë. Menjëherë kuptoi që kishte një lloj krijese që jetonte në trupin e saj. Ishte një shushunj me përmasa relativisht të mëdha. Mjekët të rohoqin krijesën e çuditshme nga hunda e saj me dreza kirurgjikale. Kurioziteti të vajzës për pyetjen se çfarë do të kishte ndodhur nëse kjo krijesë do të vazhdonte të rritej, mjekët ju përgjigjen më njëherë. Sipas tyre, shushunja do të kishte vijuar rrugën drejt trurit dhe do të ushqehej me të. Shushunja ishte duke i pirgjakun pa u vënë re dhe kjo mund ta kishte vrarë atë.